dhe të marim vlerësimin mjësafirit tonë sonte. Përka që unë kam dëgju që opozita herë kërkon dërheqen time, herë kërkon shkarkimin tim, e herë kërkon zgjedhjet parakoshme. Vlerën që them që zgjedhjet e parakoshme në Kosovë nuk i konvenojnë asë qeveris dhe asë opozitës. Opozitës nuk i konvenojnë zgjedhjet se i hupë, e qeveris nuk i konvenojnë zgjedhjet sepse zhduket opozita. Unë jemi interesuar që ta mundin zgjedhje opozitën, po jo ta zhduki. A je lodhur? S'lodhëm kurrën. Pra si gjohet. A jeni në prag të zhdukjes? Më nuk me nga zhduk neve në luft, dikosh. Edhe politikisht, edhe si njerëz, edhe mas luftës. Ne ringritjen edhe rikëtimin jem të e pa. Edhe në komuna, edhe në fshatra, edhe në Prishtinë, në procesin e fundit. Tani, po thoni Tafika dhe Albin Kurtit janë të ngjashme? Pak e më shef frikën. Okej. Okay. Zoti Kurti, se dështimet, a është aq inteligjent sa dështimet i din. Mm-hmm. Po lojën e fjalëve e ka specializuar politik. Kur ja shton ato që se mon, atër dele që e tha vetë slona për asgjo. E pranoj vetë që slonat për asgjo. Punan sot për nesër, ta shojmë si po delë. Për mu dje zgjedhjet e kondomëzdoshme, jo sot e nesër, dje mu pas majtë, dohet me dalë me pa. Se si ka qëfë me na pa, unë e di. Ka qëfë me na zhbo, po nuk zhbo të demokracia në Kosovë. Sa ma shumë e trash zulumin, që tëtë populli, aj pe trashësis pëlset, këputet, që që aja ditë po afrohet, sepse dëshprimi për rritet. Ne për i këthemi, subjekte tjera nuk e di me tonë drejten, sa so, ndakashum, se të le të ka mo një pozicion t'il në kuvend Republikës, ne e një pozicion ma specifik. As nuk kemi, le themi, blok opozitar, ne përbacojme identitetin tonë, rolin tonë, as nuk mështesim qeverin ku s'duhet, s'pemi në opozit. Sure. Përveç që po jam me oksigen ka në erë, dhe në përbajtona, me miratimin e ligjeve me impakt financiar, nuk e në vogla. Na duj venin, na ta duj vetën, na duj Kosovën, na ta duj vetë vendosjen, s'po funksionon kja punë, ba shumë, a ndoshta vinë një piko do të me mendu. A e meritojnë këtë mështetë a jo, sepse nëse te e preashtë në Kosovën me 500 milion euro pjesëmarje financiare, e ka bon zhurën për 4 milion, s'ka kuptim. Ta shtë, s'po ma vaton dhe imu 4 milion, a 500 milion i ki hu. E për atë dy mujve, se si e konstruktiv, si e bashkëpunus, kjo standard i veshë, po publik ka me zgjedhë me zdikujna që së lodhët për kur gjo, për një me, edhe dikujna që ka bo gjithë shka, duke e dëmtu edhe vetën, edhe subjektin e vetë, edhe ka jashtë i ti, edhe vetë, mjam duket, që ne kemë pagu të shmim, edhe në 2017, në 2019, ne kemë ditë që nuk ka popullore me bo veprime tila politike, po ka qënë interes. Kuro po me pagu të shmim, ne kemë pagu vetë. I na dënu prej qëtëtarve, këna morë shuplak elektorale, edhe kemi ecë, po nuk kemi leju që qytetarët me pas pasoja kolektive. Dhe përshëm në tash që është po shtrengot rrethi fundja, mundet me pas një partit madhe, edhe një dytë madhe, një tretë madhe në Kosovë, dhe ka më shku drejt një balansimi prapë në këtë dekadë politike. Po dhe ashtu 4 parti parlamentari jo në krejtë, shqiptari. Por mundet mu fragmentizu, nuk dhije që ka ndonë. Mm-hmm. No, praktikisht, po pritet për pak naci të shumica politike, jo vetëm që është përpashen kodin civil, po edhe mënyrën e menagjimit politikave, caktume, mënyrën se si po dheqët, po vendosët, po ndëshkohen deputet. Deputetit nuk kanë dzanës. Asë qytetarë që të jebë dëtyra, o përfaqësus. Kontra argumenti kësoj, e besoj që juve ju kujtohet shumirë, o që jebë.